Ai dje, por ai nuk ishte i pranishëm, pra Zoti Rama nuk ishte i pranishëm në Shqipëri, sikundër jeni informuar, ishte në Malë të Zi. Gjithmonë është e njëjta çështja, ajo që Zoti Shehu gjithmonë, për të cilën gjithmonë ka folur edhe publikisht, edhe në kuvendin e Shqipërisë, çështja e genocidit serb në Kosovë gjatë luftës, ai kërkon të dënohet ky genocid, të njihet si i tillë përmes një rezolute. Dhe për këtë arsye kërkoi interpelancë me kryeministrin. Duke mos qenë këtu i fundit në Shqipëri, ja delegoi çështjen punën zonjës Spiropali, me të cilën u zhvillua kjo interpelancë dje. Kënaqësi t'ju kem në studio, zoti Shehu. Faleminderit, kënaqësi për mua. E para isha e saktë kur thar se kishit kërkuar kohë më parë dhe s'mund ta dini që kryeministri nuk ishte në Shqipëri. Sipas rregullores, është mos gabojmë, është kërkuar edhe 5 javë më përpara. Rregullore pa shikon që duhet realizohet në 3 javë. Nuk u realizua. Kjo interpelancë kishte qëllim të qytet juve të njëjë genocidi serb në Kosovë, të dënoi dhe të kërkoi qeverisë shqiptare të asistonte qeverinë e Kosovës dhe Kosovën për përgatitjen e saj dosit të madhe voluminoze, delikate, të gjerë që duhet përgatitur dhe që duhet çuar pasaj dorëzuar në gjykatat ndërkombëtare, gjë që Kosova vetë nuk mund ta bëjë sepse nuk është anëtare e OKB-s, siç po e bën për shembull Bosnia çështjen e saj. Pra, në këtë mënyrë ishte koncepti i kësaj interpelancës si, dhe ishte në vazhdimin e një kërkese prej dy veçare që ne kemi bërë për një mocion me debat në parlament, i cili të mbyllet me një rezolut pikrisht me këto tre çështje që thash. Njohjen e genocidit, dënimin dhe autorizimin apo më mirë kërkimin e qeverisë shqiptare që ta stojë qeverinë e Kosovës në këtë proces përgatitje materialesh shumë të rëndësishme, delikate dhe pasaj paraqitjen e tyre në organizmet ndërkombëtare. Se kam ngulni ju zoti Shehu që të ketë një rezolut? Unë nuk kam dëgjuar deri më sot dikë nga zyrtarët e lartë të vendit ku jetoj të ketë thënë ua sa mirë e bën ata që bën në kohën e luftës në Kosovë. Të gjithë i kanë dënuar ato ngjarje. Pse juve ju intereson kjo rezolut? Në biseda informale, në deklarata informale, absolutisht është si thonë ju, bile qeveri, Shqipëria ka qenë ato periudhe një mbështetje, jo e vogël e Kosovës, dhe kjo është e vërtet. Pikërisht. Por në politikë gjërat formalizohen. Gjërat të kthehen në dokumenta zyrtare. Po çfarë do të ndryshonte atëherë, nëse do të formalizoheshin në një rezolut? Ja, ja u themun ju. E para njerë, Kuvendi i Kosovës ka bërë një rezolut të tillë. Ka miratuar një rezolut të tillë dhe ka bërë një ftesë, ka kërkuar nga qeveria shqiptare të bëjë diçka të tillë. Gjë që është padyshim një domosdoshmëri që Shqipëria të shkojë në këtë pikë paralelisht me Kosovën dhe në sinkron me kërkesën e Kosovës. Së dyti, në rajonin tonë ka ndodhur diçka. Ka ndodhur genocidi serb që ka ndodhur jo vetëm në Kosovë, dhe në Bosnjë, Srebrenicë, në Kosovë. Dhe fatkesisht deri më sot Serbia nuk ka kërkuar falje. E kuptoj. Nuk e ka pranuar, nuk ka falje. Un absolutisht bashkëjetesa midis popujve, paqja, stabiliteti nuk krijohen duke fshehur krimet e të kaluarës. Po përkundër, duke i thënë ato, duke vënë gishtin, duke i pranuar dhe duke kërkuar falje nga ato vende që janë shkaktare. Marrim një shembull, Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian u ngrit mbi rënojat e krimeve monstruoze naziste. Por ama asnjë nuk i fshehu ato. Bile të gjithë kontribuan që të evidentohen. Gjermania, qeveria gjermane, megjithëse nuk kishte asnjë lidhje me qeverinë naziste, qeveria e mbas luftës, ka kërkuar jo një herë, po 10 herë falje për ato krime. Gjë që ka përgatitur padyshim terrenin e një mirëkuptimi midis popujve, një qetësimi shpirtëror të njerëzit që kanë nevojë dhe një bazë dhe një garanci që nuk do përsiten më. Fatkesisht, qeveria sërbe, Serbia, e cila ka në qeveri po njerëzit e Miloševićit, në një shumicë jo të vogël, ku grupet ultranacionaliste janë të forta, ku Serbia vazhdon të ketë një pozicion anti-perëndim, anti-Europë, o mirë themi, jo të lidhur me Europën dhe perëndimin, por të lidhur me Rusinë, nuk as lejon të diskutohet kjo punë përkundazi, mohon kategorikisht, quan krime dhe banda kriminale UÇK-n, quan invazion dhe agresion ndër hyrën e NATO-s që u bë vetëm për të shpëtuar Kosovën dhe rajonin nga ai genocid. Dhe aq më tepër kaq, kote fundit ka një lëvizje politike e Serbisë dhe Rusisë në OKÖ, organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe në Shitjen e Sigurimit, për të dënuar ndër hyrjen e NATO-s në Kosovë dhe në Serbi. Dhe aq është e vërtetë se ambasadori rus në OKB deklaroi që UÇK-ja ishte një bandë kriminale.
Pra, në vend që të kërkoj falje, të pranoj, hidhet një sun politik, agresiviteti, ndaj për të mohuar të vërtetën dhe për të akuzuar që ata që ishin shqiptar dhe shpëtuesi që NATO. Pra, në këto kushte, pa dyshim, ngel është detyre forcave demokratike, forca pajdashe, forca që duan një bashkëtesë në rajon, që të ngrënë të çështje, që duhet kërkuar kjo gjë. Po mirë, kjo është një çështje e dënueshme nga...